Nanës, se shumë herë kam qef në momente të ndryshme me qenë, edhe s'jam, e, e du me thonë që e dua. Unë e knaqna se shoh çdo ditë njerëz të ri, e shoh tash rinin që e dojnë ma shumë muzikën moderne, përpara ka qenë edhe që e kam preferu shumë muzikën popullore. Një këngëtare që muzikën e ka të trashëguar nga gjyshi dhe babai. E do performancën live, por zhanrin e ka zgjedhur popullore folklorike. Krejt këto dhe shumë e shumë epitete me të drejtë i meriton Remzie Strumcaku, e cila ishte e ftuar në emisionin Zoom e tregon më shumë për energjinë pozitive që e karakterizon. Kohë kam gjithë për gjithçka, se e menaxhoj shumë mirë, edhe energji kam, më duket pak të teprune, vi shumë shpesh, edhe kam mundësi tani me punu pak edhe në drejtim të profesionit, kam mundësi me u marrë me gjithçka, e menaxhoj shumë mirë kohën. Ajo më tutje thotë se më herët është preferuar muzika popullore, por që ky zhanër tashmë ka pësuar pak ndryshime. E shoh tash rinin që e dojnë ma shumë muzikën moderne, përpara ka qenë edhe që e kam preferu shumë muzikën popullore, amo unë e mirë, se jam e gjithanshme diqysh, ja dal shumë mirë në të dyja, amo mirë, nuk besoj që ka ndryshu dhe shumë. Një emër i njohur për dasmorët, një përgjegjësi e madhe, por që e preferon shumë. Remzia është aktive në dasma, e thekson se e do performancën live. Ajo ndan me shikuesit tanë disa detaje interesante nga mbarvajtja e tyre. Kur kam harru me i marrë kostumet, edhe mu ka dash me këndu me xhinsa, ose jam vonu normal, ka ndodhë njëherë, isha në tu shku në dasëm e pa ndodhë një vërshim i madh i shiut, edhe unë u nisa për me mri në dasëm, do më mriva në orën 11 natës, që gati përfundoj, edhe për me bind dasmorin që unë veç kam qenë rrugës. Po bëjsha non stop video që me, me dëshmu se normal është shumë e vështirë kur këngëtari kryesor nuk është. E hapur dhe aspak komplekse, artistja e ftuar zbulon se ka ndodhur që ta harrojë edhe tekstin. Unë e knaqna se shoh çdo ditë njerëz të ri edhe është për mu tepër, tepër mirë, se çdo ditë shoh diçka të ndryshe, kongët e kërkojnë të ndryshme, ka raste kur më kërkojnë diçka që unë nuk e di edhe është pak e sikletshme që kjo, se normal unë nuk muna me qenë Google, çka të lypsh me gjetë. Edhe po i, i kërkoj ndjesë, nëse don ai m'ja ndryshu me i bo një kongë sipas dëshirës tem. Edhe asnjëherë nuk kam pas naj farë problemi. Ka qenë gjithë mirë, kam kalu gjithmonë mirë. Këngëtarja Strumcaku pohon faktin se muzika të merr kohë relativisht të madhe, e sigurisht e ka pas të pamundur të jetë prezente në momente të ndryshme familjare. Ajo madje emocionohet teksa flet për nënën, nuk mungojnë as lotët. Nanës, se shumë herë kam qef në momente të ndryshme me qenë, edhe s'jam, e, e du me thonë që e dua. Nana është diqysh, u thom, është heroinë, ajo është tepër e fuqishme, edhe sot ka energjinë e njëjtë, sikur ndoshta ma shumë energji se unë, edhe ajo tepër është e knaqne me mu, dhe thot, Rem, ti, ti e ke kry me mu, thot, unë, ajo qaq shumë më uron, e qaq shumë më falenderon, jam mundu me ndihmu ka pak, ama thot, unë ty, ti nuk i ma me mu kurgjë, thot, ti, ty, ty zoti ka me të çu në parajsë, qaq shumë që mendon unë që i kam ndihmu edhe i kam, nuk e di, nana është shumë e lumtur me mu, menon që, menoj që edhe unë jom mundu me shpirt për to, edhe ndoshta edhe për këto ajo e thot këto. Mos na u bëj gocë e mirë deri tani, po hajt na thuaj, a t'ka bo dikush të padrejtë dhe si ke reagu? Ka ndodhë kom pas probleme me projekte muzikore kur diçka më ka pëlqy shumë edhe ka marrë dikush tjetër pa dijeninë tem, edhe pse mu ka paraqit, ka thonë e kam shit, e jam pak jo shumë stabil njerëz edhe mendoj që nuk nuk e kam të nevojshme gjithqysh nëse nuk e di se dhe jashtë vendit është bile ka shumë këngëtarë edhe atje që janë kanë probleme këto se gjithmonë janë ajo. me të njofshëm, ekziston gjithmonë. Po qysh ndaj këtyre padrejtësive? Çfarë jo. karakteri je të jashtë muzikës? Thjesht i thom në rregull, më ka ndodhur, jam shku në studio, më ka thonë jo këtë projekt s'munësh me kënu, s'muj me orkestru dhe kum thonë a din arsyen, e kum pa që e ka këndu tani dikush tjetër, një këngëtar tjetër, edhe s'kom reagu. Nuk i jap energji kësaj pune. S'ka qenë e shkrume për mu, nuk i jap hiç rëndësi.